A një falënderim i madh që vjen prej qiellit, një dëshirë e madhe e zjarrtë, që në popullin tonë e mes jush, ku është drita e dashnisë e vëllaznimit e flamurit të madh të paqes, që të bashkohemi gjithë në lutje, me falënderu të madhin Zot për të mirë që na ka dhanë, e me i lypë të madhin Zot të mirat që populli jonë shqiptar, kosovar e të gjithë popujt e botës, Në flamurin e madhnushëm të Krishtit të paqes e dashnisë të kenë të gjithë buzëqeshjen e gëzimin, e gjithë popujt e botës shohin në Krishtin lumninë e pamatun, shpëtimtarin, dhënësin e gjithë mirave kësaj jete, dhënësin e jetës e të lumnisë pamatun që e për gjithë popujt në flamurin e tij. Prej zemrës lutem e kërkoj njashtu si gjithmonë që drita e tij e paqja të mëtojë në zemrat e gjithë popullit tonë e të mëtojë në zemrat e gjithë popullit botës dhe shpresa e tij e gjallë si dielli që ndreq botën të jetë e ndritur në zemrat e gjithë popullit tonë shqiptar edhe për gjithë popujt që vujnë madhnia e dashnisë e drita e paqja begatia e Krishtit Zot ndër shekuj shekujve. Bekimi të madh Zot qoftë për jetën tuaj.